Të nderuara familje të dëshmorëve të kombit, veteran e invalidë ushtrisë qlirimtare të Kosovës. I nderuar kryetari i komunës së Malishevës, Niko Qiri, këtij organizimi. I nderuar shkëlqësia juaj zotëri Qemal Minxhozi, ambasador i Republikës së Shqipërisë në Kosovë. Të nderuar përfaqësues të institucioneve lokale e qendrore, qytetar nga Pagarusha, Malisheva e nga të gjitha trojet shqiptare. Të nderuar të pranishëm. Mirë se po takohemi në këtë organizim me rastin e përurimit të bustit të mbretreshës e muzikës Shqipe, Bilbilit të Kosovës, të madhes Nexhmije Pagarusha. Për të nderuar jetën dhe veprën e saj artistike, ju lutem që të mbitemi në këmbë për një minutë nderi. Lavdi. Bilbili i Kosovës, mbretëresha e këngës Shqipe, primadona e melosit popullor, Ema Sumak Shqiptare, Madame Butterfly, fyti i kristalt, e një mori epitete shpërsuese e personifikoj Nexhmije Pagarusha. Ajo jo vetëm që prezentonte me kompetencë këngën e bukur Shqipe, por e bënte me një përgjegjësi e një dinitet të lartë, duke e ngritur atë në piedestal. Ajo, këngës Shqipe, këngës së mirëfillt popullore, i dha një dimension të ri, me veçoritë e saj të zërit e të interpretimit, që e bënte të dallonte nga pothuajse të gjithë artistët e tjerë, duke bërë kështu që çdo paraqitje e saj të sillte një mrekulli të vërtetë në skenë. Nexhmije Pagarusha u lind me 7 maj të vitit 1933 në fshatin Pagarush, komuna e Malishevës, ku edhe ka kryer shkollën fillore, e më pas është vendosur në Prishtinë. Ajo e donte dhe ishte shumë e lidhur me vendlindjen e saj, andaj edhe me kërkesën e saj që nga data 7 shkurt 2020 trupi i saj fushon në Pagarush dhe nga sot falë kontributit dhe angazhimit të komunitetit të fshatit Pagarush dhe dashamirësve të familjes Pagarusha e me përkrahjen e madhe të sinqerë të kryetarit të komunës e Malishevës, zotëri Ekrem Kastrati, dhe të ambasadorit të Republikës së Shqipërisë në Kosovë, zotëri Minxhozi, busti i Nexhmije Pagarushës u përurua dhe do të jetë përherë në vendindjen e saj në Pagarush. E hapjen e kësaj ngjarje do ta bëjmë me kryeveprën e saj, Paresha, të cilën do ta interpretoj Pleta Martinaj me violinçel. Thank you.
E qënë ka ideja fillestare për të realizuar këtë projekt, shumë të merituar për të madhen e Xhmije Fagarusha, komuniteti i fshatit Fagarush, pa dyshim që e kishte përkrahjen e parezerit të kryetarit të komunës së Malishevës, në përkujdesjen e të cilit edhe të gjitha aktivitetet e realizuara sot po bëhen, andaj e ftoj që të marrë fjallën. Një mikë shumë i mirë dhe i madhë i qytetit dhe komunës Malishevës, zotin Qemal Biqosi. Të ndërruar përfaqësues të shoqatë dhe orë nga lufta të qytetës, i ndërruar përfaqësues të ndërkryetar, ish kryetar të komunës Malishevës, përfaqësues të institucioneve qendrore lokale, të klerit fetar, shumë të dashur e të respektuar qytetar të komunës Malishevës me tekst të veçantë të banorë të fshatit Pagarush. Të dashur pranishëm, por i takohemi prapë sot këtu në këtë shtëpi të kulturës që banë emrin e mje. Njëri prej heronëve më të mëdhenj të kombiton të arsinoni në këtë institucion të kulturës për të vazhduar edhe me një pjesë të bukur të programit të kësaj ditë të veçantë, ku personalitetet të shquara të jetës publike, artistë të njohur të skenës shqiptare e familjarë do të ndajnë kujtimet e tyre për mbretëreshën e këngës në Xhmije Fagarusha, disa përmes rrëfimeve personale e të tjera përmes këngës. Edhe njëherë me lejoni që të ju shprej me njoje të thellë që me pjesëmarrjen të uasët kemi edhe në atë shumë vlerë kësaj ngjarje, ku që në orë të hershmet me nxjerrësit u zgjuan për të ndëruar ku të gjithë bashkë ishim në Fagarush, bëm ndërimet më të larta tek varri i mbretëreshës së këngës shqipe në Xhmije Fagarusha dhe më pas se cili me rulesin tonë, me emocionin, krenarinë, mbi të gjitha me këtë mundësi të bukur që na ka dhënë Zoti për të ndëruar figurën meritore të kulturës të kombit tonë, përruam edhe bustin e bilbilit të këndës shqipe në Xhmije Fagarusha. Por në Fagarush, në velin në soj, që ajo e donë të aqëm, e përmovon të aqëm, sa që me kalimin e viteve për mes zërit të soj, magjik Fagarushës dhe lëpushës i dha për mosa kontarë dhe jo vetëm. Ylli muzikës shqiptare në Xhmije Fagarusha, edhe sa ishte gjallë, kam bledhur e ka pashkua njerës të mirë, që kanë dashur muzikën, kulturën, dhe atë dheun në përgjësi. Mirë po, edhe sot, kër ajo nuk është në mesin tonë, ajo nga ka tërë bashkë të gjithve, shpirti soj prej një bilbilit këngës, ishte ashtë i forca që i dha fuqi të madhe, ides për vitin e bustit të soj në Fagarush. Ide kjo, ku me njerës e parë me të cëtë kemi diskutuar e jemi da përduar në zyrën time, ka që në miku im i mirë ambasadori Minxhozi, të cëtë jemi shumë i njës për që të përkraj në këtë proces. Busti nuk do të bëhej nëse do mungon të edhe vullneti i mirë njerësve të doshur dhe që jetojnë për kulturën, si që është Zotin Enver Kryziu, finansuosi këti busti, por edhe Zotin Zenel Kryziu, përfaqësuesi brigatës, por edhe se cilit prej familjeve e banorve të mrekullueshëm në fshatin Fagarush dhe me gjithë, që me kushtim angazhim për realizimin në plotnik të kësaj vepre të madhe e cila u bë nga duart e arta të skulptorit tonë të njohur Zoti Agim Qusa. Në këtë angazhim nuk duhet veçuar profesorin në shtetë kryzive që edhe kalion maksimum në vetë që kjo pipi të jetësot në qka dhe panderoj, pandej shumë. Qytetarë të Fagarushës, komunës Malishevës dhe gjithë trojë shqiptare që sot jemi ardhur për të shprehur kujtimin dhe për të ndëruar jetën dhe vepën e saj, sekretari i Malishevës ju falënderoj gjithmonë nga zemra dhe shpirti. Basë kjo është gjarje e pare kësaj rëndësie, prej që kur bilbili këngës shqipe undor nga jeta, por që në la edhe me të fuqishëm kujtimin për mbretëreshën e këngës shqiptare, e cila i fladit malet e pashtrikut dhe qështë trojët shqiptare me zërin e soj plët vokal, i cilë vilte nga një shpirt i pasur me atë dhe dëshri e tinguj të kushtrimit dhe shqiptare në kryim me këngën e për masat të mëdha Baresha, e
cila me shumë dashuri e pasion tipik shqiptar shtektonte biseve ilire e dardane për të dëshmuar se këto troje nuk mund dhe nuk din të këndoj ndryshe për të vetëm së shqip e me gjuën e nënës asaj nënë shqiptare e cila ishte heroin që lind e restitura si Vesel Pagarusha, nënave që lindin e rizin rapsot që i takojnë legendave si Salih e Fejs Krasnici, se Fleqani, shumë burat e tjerë dhe trojeve shqiptare që të me zërën e ti e kanë bërë që dhe shumë shkrimtarë të citojnë në përgëndet e tyre. Më më dhe i quët toka, ku me ka rënë koka, dhe sa varonim, ku rëjmë me gaz e me shpes, ku kam dëshirë të vdes. Por që nuk shterojnë tingut, nuk pushojnë e këngët e soj, që të mund do të jehojnë, sepse atë barish nuk e ka poshë do tjetër, nuk e rritë do tjetër, nuk mund të këndoj dikush tjetër. Përveç një vojzë shqiptare, cila shëndrënte pranë qingjave të bukur të se përkoshin me parësine e veshës kontare, me dirqje, me gjubën shqiptare, e cila nënat dhe motrat tona i bënd të historiki, malsore dhe legendare, si mbretëreshët e unë. Kush i dhe emër bareshës, kush e bërë të modhe bareshën, kush i jep jetë që një shqiptare, kush e ngritë adrenalinën më mirë se bareshën, kjo këngë e cila këndohi nga bia jonë, bia e Pagarushës Malisheves e cila rriti, ma ta tinguj të i jep jetë qenje shqiptare, të i jep zemër trimave të cilët me kushtrimin atë e mjasharit dhe ushtisht qiptarët Kosovës shtektonin malerë shqiptare të cilat betën dhe të të jenë princi shqiptare, sepse atë dëshria dhe forës e soj lidheshin fort me këtë këngë që pushton zemërat e zdo shqiptare. Baresha dhe Lizmi e Pagarusha janë sinonimin atyre shqiptare. Ato jo vetëm që këndojnë e jojnë Shqipë, por edhe flasin e ljoftojnë dhe shtektojnë Shqipë. Në këtë gjore të kujtesës e ndërimit për bilbilin e këtër Shqipë, zonjës Lizmi e Pagarusha, themi me krenëri dhe digniteshëm se fshati Pagarush, Komuna Malisheves, Lapusha dhe prindrit të modës zonjës Lizmi e Pagarusha i dhanë emër të përveshëm këngë Shqipë, të cilat këngë nuk do të vdesin kur dhe emri soj do të jetë i këtendur me shkronje të arta në rësurimi muzikës dhe kulturës shqiptare në mbarë kombin shkronë. Por, ajo bareshe bukur me veshje komtare për krahë qingjaft naimit e të malë, dje si rilinda se me vonë në supët dhe duart e arta të Vesel Pagarushës, i cili shkronjit e pare sodhej në teritorin e Lapushës, të cilat shkronja e tinguj u vend bashkë për të ngritur në jehunën e këmëve Shqipe, përmes abetarës së ti historike, e me pas përmes rënqetjes shqiptare që bërënte nga shtrejta dhe mbretresha këmëve Shqipe me e madhja në Lizmi e Pagarusha. Sa herë që klasë, apo që flasim për Lizmi e Pagarushën, dua që atë fjallë të përmbyllë me një pjesë të shkoqitur të një prej intervistave që madhja Pagarusha ka dhenë në për mediat komtare, që thënje që si që edhe vetë Pagarusha thekson të se po atë rason të nga mendje të ndritura njërzore, por që i shkon shumë edhe këti ndërimi që si Lapush i bëjmë sënë. Asaj, por edhe sytatës edhe thonave në të cilë po kërën vendë yunë Kosova, por edhe barë bota në përgjësi. Ajo e madhja e kulturës shqiptare jona në Lizmi e Pagarusha në intervizën e saj të fundit të thoshtë të se, gjdo e ngritur kulturore është një parikad e fuqishme kundër agresionit dhe luftës. Prandaj, ne sa më shumë që bëjmë për të lartësuar kulturën bashkë me vlerët e soj, ashtë më largë nesh zhvendosim atë të dytë. Faleminderit shumë që keni arsyet të ndërroni veprën dhe vëmendjen të madhe së Lizmi e Pagarusha. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetar Kastrati, me prezencën e ti sot në këta aktivitet në nderon një mik i dashur i Lizmi e Pagarushës, një mik i mirë i Malishevës, shkëlqësia e ti zotri Qemal Minxhozi, ambasador i Republikës së Shqipërisë në Kosovë, fjala është për ju.
Inderuar kryetar Kastrati, të nderuar familje dëshmorëve, të nderuar familje Pagarusha, shumë e dashur me fëmijë. Prej kohësh, përpara se ndronte jetë, në takimet e herë pasershme periodike që kam pasur me fëmijën, një ndër temat ishte Pagarusha. Nuk mund të imaginoni që në hartën kohore të 9 vjetëve që unë jam në Kosovë, që të kem gjetur njëri të flasin majtë dashuri, majtë zemër, për vendlinjën e vetë, se sa në fëmijën Pagarusha. Më patëftuar disa herë për të vizituar Pagarushën, që fatkeqësisht unë e vizitoa pasi në fëmijën nuk ishte në jetë, dhe thoshte të shkojmë bashkë, ta vizitojmë bashkë, dhe fliste për njerëzit që jetojnë atje dhe sot, me një dashuri të jashtëzakonshme. Dhe unë e bëra këtë, dhe prapë e vizitova Pagarushën sot me në fëmijën. Rungusin e sajtë, që për para vlerës financiare, ka vlerën e madhe shpirtrore të gjithë njerëzit. Të Zotit Kryziu nga Franca, por që si në qmija nuk e arroj kur Pagarushën, dhe të falenderoj nga zemra për atë kontribut të madhë, monetar dhe shpirtrore. Falenderoj gjithë emigrantët, migracionin, që i gëmënduar atë kohë, që u rregulluaj ambient aq i bukur, dhe mbi të gjitha falenderoj Zotin Kastrati kryetarin për përkushtimin bashkë me kryesuesin e kuvendit për ta realizuar këtë projekt. Unë sot nuk flas si një ambasador, unë nuk flas as si një i lindur në matë, po më flasë si një qytetar, si një fshatar me një zidoni i Pagarushës. Sepse, Lezhmia ma ka mblidur aqë thellë në djenë e saj për vendinjen, sa mendoje që nuk kam bëjmë me një këngtare të madhe, por me një adedashse të tejtë skajshme për vlerat e vendinës saj. Të ndëruar vlezën dhe motën, pa pasë frumëzimin e Pagarushës, nuk mund kishin një nëgjmije kaqë të madhe. Melës i saj, frumëzimi saj, kemi qenë ju. Një pjesë e njerës e mungojnë të salë, bashkohësit e Pagarushës, që u rritë me to, që u shqyën atë e me dashurin e madhe për t'i kënduar në ratë barë kombit, edhe në kohën, kur vendi ishte i ndarë, shtetë ishte i ndarë, Pagarusha e bashkoj ato. T'jeni të bindur që njëtë ndjesi që ndjeni u këtu në Malishevë, në Pagarusha, për divën muzikës shqiptare, dhe da gjeni dhe në Saranë, në korë një sporë, në Dërmosh, në Shkodë, në Korç, në Qamëri, të Arbreshën, dhe në gjithë vëndet ku jetojnë që ta. Pagarusha ishte divë patriotike në rrëtëpare, dhe pastaj një talent i jashtëzakonshëm i muzikës që nuk du themë kush nuk ka folur për të. Pagarusha bashkojnë Qamërin, Arbreshën, Shqiprinë ande dhe Shqiprinë këndej, me zërën e saj, me sinqeritetin e saj, dhe u bëmi këngusht e çdo shqiptari këtë kishtë.
Mikesha më ngushtë e Vaçazelës, era Miskovaçit e Ibrahim Turkiçit e Gatjo Çakos, në Andel Kufirit dhe naturisht kudo Mikesha e gjithë brezave të artistëve të Kosovës që u rritën, u lindën në kohën e Pagarushës. Duhet keni parasysh diçka që nuk e krahasoj, vera sa më e vjetër bëhet aq e mirë, por artistët e mëdhej, korifejt e muzikës së artit, keni bindur që dhe mas 10 vjetëve, mas 20 vjetëve, mas 100 vjetëve, do të jenë edhe më të fuqishëm sa sot. Në çmi e Pagarusha është një yll polar i gjithë hapsirës shqiptare që nuk perëndon kur dhe do të ndryqoj të fond. Faleminderit, zotëri ambasador. Ndërsa të nani, më lejoni që të ftoj kryesuesin e kuvendit të komunës e Malisheves, zotëri Argjend Thaçi, për një fjallë rasti. Vërtet, flasësh pas tyre fjalëve të ambasadorit, i cili me të vërtetë të gjithë ne emocionojmë, është e vështirë, por e kemi obligim si institucione të flasim edhe ne. E nderuara familje, familjarë dhe bashkëfratarë të Bilbilit të këngës shqipe Nezhmia Kabarusha, i nderuar kryetari i komunës, zoti Ekrem Kastrati, shkëlqësia juaj, ambasadori i Republikës së Shqipërisë, zoti Qemal Migjozi, nën kryetari i komunës, zoti Krasniqi, Mikesha të Bilbilit të këngës shqipe, zonja e shqipe Berisha e shqipe Goshi. Të nderuar përfaqësues të Këshillit të Bashkisë Islame, miq të pjesëmarrës nga gjitha trupet shqiptare që keni ardhur sot për të nderuar veprën e artistes Bareshës së madhe të kombit shqiptar. Jemi të nderuar që sot të flasë pa fjalë para jush për një nga figurat më emblematike të këngës shqipe, e cila me zërin e saj, me interpretimin e këngës, me rolet në skenën e aktrimit e filmit, u shëndrua në artiste që as nuk dhres, as nuk mund zëvendësohet, por as nuk mund të harohet, sepse veprat e saj janë pjesë e kujtesës sonë e vlerave tona si popull e si kafë. Në historinë e skenës e këngës e aktrimit, ju të gjithë arrin të kryojnë vepra që u bëjnë emër e famë. Disa për tyre arrin të bëjnë një vepër me vlerë, emër e famë, ndërsa Nezhmia Kabarusha arrin të jetësohet, shëndrohet në yllë, sepse së cila këngësaj ishte vepër me vlerë të lartë e të pranuar botërisht. Këngët e saj vazhdojnë të frimojnë gjallëruk shumë edhe sërë, dhe pa dyshim dhe të vazhdojnë edhe mëtej, sepse ato janë vërtet pavdekësia e Bilbilit tonë. Ato janë pasuria kombëtare që ruhet në arkivat tonë në mendjen e zemra tonë. Të ndëruar të praneshëm, kur njerëzit e një vendit të vogël përfaqësojnë vlerat më kolmore të një kombi, si që ishte Nezhmia Kabarusha, duke marrë pjesë e interpretuar të në shqipe, në koncertet e mëdha si në Sarajevo, Bullgari, Izrael e tjerë, kur njerëzit e një vendit të vogël për talent të përmosave botërore, si që ishte Nezhmia Kabarusha, arrin të interpretojnë në koncertet e mëdha botërore, veprat e përkthyer në shqip të Beethovenit e Verdit, pa dyshim që janë mjeshtër të artit dhe vlerave të trashëgimisë kulturore për te përmosave kombëtare dhe kështu ato janë edhe ambasador të denjë të kulturës shqiptare. Faleminderit. Faleminderit zotëri Thaçi. U tha që një rolot të rëndësishëm në realizimin e gjithë këtij projekti të cilin po e përurojmë sot, kanë edhe angazhimi dhe kontributi i komunitetit të fshatit Pagarush,
të cilët me vullnet dhe me dëshirë të madhe kanë qenë pjesë e këtij projekti. Andaj në emër të tyre do të flas zotëri Nusret Kryeziu. Nderuara dhe shumë respektuara familje Pagarusha. Shumë i respektuar kryetari i Kuvendit Komunal të Malishevës, Hoxha Ertem Kasati, nën kryetar Arxhan Thaçi dhe të gjithë ju të pranishëm në këtë sallë. Faleminderit që keni ardhur për të nderuar figurën e madhe të Nëzhmie Pagarushës. Nëzhmie Pagarusha u lindë në 7 maj 1933 në Pagarush, bija Veser Pagarushës, njeri cili ishte një veprimtar i shquar i arsimit shqip, i cili sakrifikoi jetën dhe familjen për përkrahjen e arsimit shqip. Ai shpërndoi udhëtarën edhe në biset më të larta të Kosovës, vetëm e vetëm të mësohet ABC-ja. Kjo familje ndroi Pagarushën qysh kur mori mbiemrin e fshatit Pagarush. Nëzhmie Pagarusha me punën e saj ndroi familjen e saj dhe mbar Kosovën. Edhe pse regjistrimet munguan zonë, Nëzhmie performoi si këngëtare dhe aktore në Kosovë, Shqipëri, Kroaci, Bollgari, Izrael. Dhe 40 vitet e saj karrierë u bën marrëshën tonë të merret emrin mbretëresha e muzikës shqiptare. Mbretëresha e muzikës shqiptare nuk ndaloi kurse treguri për jaren e saj si çdo është ajo. Fshati jam Pagarusha. Ndaj e nderuam edhe këtë legjendë të gjallë duke i ndërtuar një kompleks madhështor të cilin e meriton. Treguam që Pagarusha është më sekrenore që ka një yll të tillë. Për të numëruar çmimet e këngëtarës sonë, na duhet kohë, por vlen të kujtojmë çmimin e fundit që mori medaljen e mirënjohjes nga presidenti amerikan Donald Trump. Falënderim për jetë do t'i kemë ambasadorit të Shqipërisë, zotit Qemal Mengjozi, për iniciativën dhe kjo fal vullnetit të mirë të Pagarushës, bashkëfrantarëve, mërgjimtarëve dhe donatorëve të tjerë. U bën realitet. Merituar për realizimin e këtij projekti është Enver Hasan Kryeziu, i lindur në Pagarush, ku është edhe donatori vetëm, i cili me zemërgjërsinë e tij shpreh dëshirën që ta financojë komplet boostin, pra me forcat veta financiare, e që ka kushtuar diku 21.000 euro. Për mes Enver Kryeziut, Haxhin Krasniqi dhe Skender Kryeziut i falenderojmë të gjithë kurbezarët që kontribuan në realizimin e këtij projekti. Edhe kontributi i bashkëfrantarëve tanë zëvendësuan meritorin në ndërtimin dhe rregullimin e këtij parku të bukur që i falenderojmë shumë secilin që ka kontribuar. Përkrahja nuk ka munduar as nga Kuvendi Komunal dhe Kryetari Ekrem Kastrati, kryesuesi Arxhan Thaçi, për shumën financiare të ndarë për këtë projekt, që i falenderojmë dhe jemi shumë mirë njësë. Shfrytëzoj rastin të i falenderoj të gjithë ata që në format të ndryshme kontribuan për realizimin e këtij projekti madhështor dhe uroj që projektet e tilla të kemi sa më shumë. Nexha do të thoshte, falenderoj Zotin që i takoj këtij populli me një kulturë të lashtë, të madhe e të mirë. Urime e gëzofshin së bashku. Falendeshëm. Faleminderit zotri Kryeziu, me fjalimin e të cilit edhe po e mbyllim këtë pjesë virtuale të këtij organizimi, sepse tani do të vazhdojmë me pjesën artistike të këtij programi, e që do të hapin kori i grave me emrin Nëzhmie Pagarusha, të cilat do të paraqiten në një pjesë nga repertori i tyre artistik në mundheqjen dhe dirigjimi
Bedriut. Thank you.